Përshëndetje, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Pas atmosferës festive të ndërimit të viteve, Gjirokastra i rikthehet normalitetit përpos urimit për një vit të mbar. Qytetarët gjirokastrit presin më shumë projekte dhe stabilitet financiar për 2024. Fëmia i parë për vitin 2024 në Gjirokastër lindi në ditën e parë të janarit. Ishte Dario që hapi regjistrin e lindjeve për vitin e ri në maternitetin Dhimi të Çuçi. Viti 2023 vlerësohet si një vit i investimeve, zhvillimit të turizmit dhe rritjes ekonomike të rajonit të Gjirokastrës. Prefekti Qarku Dodi Sekote thotë se u rrit edhe shërbimi dhe cilësia jetës së banorëve. Ndërkohë që për gjatë vitit 2024 ai paralajmëron vijimësi në fushën e investimeve dhe projekte të reja. Është ndarë nga jeta në moshën 70 vjeçare Clement Cello, ish kryeinxhinier i RTS Gjirokastra. Cello punoi me përkushtime profesionalizëm për 24 vite në sistemin e radiotelevizionit shqiptar. Puna e tij në sektorin teknik do të mbetet në fondin e art të radiotelevizionit Gjirokastra. Ju njohim tani më gjerësisht pas atmosferës festive të ndërimit të viteve, Gjirokastra i rikthehet normalitetit. Përpos urimit për një vit të mbarë, qytetarët të Gjirokastrit presin më shumë projekte dhe stabilitet financiar për 2024. Gjirokastra tashmë ju rikthye normalitetit pas atmosferës festive të ndërimit të viteve. Njëkohësisht kanë filluar dhe lëvizjet e parasi nga qytetarët këmpësor dhe drejtuesit e mjeteve. Të pyetur, banorët Gjirokastrit janë shprehur se vitin e ri kanë kaluar pranë familjarëve dhe miqve, duke shtuar ndërkaq se viti 2024 të ketë sa më shumë shëndet, bardhësi dhe përkushtim. Shëndet, bardhësi, gjithë mirat presin. Po më erdhën fëmia, e kaluam shumë të gëzuar, ishte vit më i mirë këtë vit me thënë të drejtën. Vit më të mbarë këtë vit edhe presëm dëshirojmë që të kthejnë si dëna në veplejt, si fëmia, shoqëria edhe këta pushtetarët. Me këtë vit jam më gëzuar, me shumë gëzuar, shumë vjet, bashi dhe punë të mbarë. Ja kalojnë shëndet e mira shqiptarë nga do që janë. Vetëm shëndet, lumëturi dhe punë. Uroj gjithë popullin shqiptar, veçanërisht Gjirokastrit, gëzuar e për shumë vjet. Nata e ndërimit të viteve u kremtua në qytetin e Gurt nëpërmjet spektaklit të ndezjes së fishek zjarreve në kalan e Argjiros. Fëmia i parë i vitit 2024 në Gjirokastër lindi në ditën e parë të janarit. Dario hapi regjistrin e lindjeve për vitin e ri në maternitetin e Dhimit të Çuçi. Ky është Dario, bebja e parë e Gjirokastrës për vitin 2024. Dario erdhi në jetë ditën e parë të janarit në maternitetin Dhimi të Çuçi dhe gëzon shëndet të plotë së bashku me nënën e tij Kristinën. Për Kristinën është lindja e dytë, duke shtuar familjen e saj sërish me djalë. Ndërsa uron që fëmia e saj të sjellë mbarësi në çdo familje gjirokastrite, ajo falënderon edhe stafin mjekësor që i qëndroi pranë në këto ditë festash. Jam shumë e gëzuar që bebën e partë vitit 2024 e sola unë në jetë. Është një gëzim jo vetëm për familjen tonë, për të gjitha familjet Gjirokastrite, sepse erdhi në jetë një ëngjël i vogël për vitin e ri 2024. Është fëmija imi dytë që sjell në jetë. Pasi fëmija i parë është 2 vjeç, falenderoj dhe gjithë stafin mjekësor që në datën 1 janar 2024 që ishte ditë feste, ata më gjendën pranë në çdo veçorësi që unë kisha, ishin në gatishmëri. Uroj të gjithë Gjirokastritët, gëzuar 2024, një vit i mbarë, i lumtur për të gjithë. Nën e birë gëzojnë shëndet të plot, thot Migena Kuro, shefe shërbimit obstetrik ginekologji, ndërsa bën të ditur se në datën 2 është shënuar një tjetër lindje, sërish po një bebe gjinis mashkull. Vit i ri filloi me lindjen e një bebi djalë në datën 1 janar në drek me operacion. Bebi është i shëndetshëm. Nëna po ashtu, janë në gjendje shumë të mirë që të dy. Ky ishte fillimi i këtij viti që shpresojmë të jetë një vit i mbar për të gjithë, si për ne, edhe për nënat e reja. Vazhdon të kemi domethënë lindje të tjera, kishim edhe dje një bebe tjetër, kështu që puna do vazhdoj rregullisht. Presim sa më shumë bebe. Gjatë vitit 2023, në maternitetin Dhimi të Çuçi erdhën në jetë 344 fëmijë, prej të cilve 166 nga zonat e Gjirokastrës.
Vijoj me një informacion që vjen nga pika e kalimit kufitar të Kakavijës. Pas të përfundimit të festave të fundvitit, emigrantët shqiptar kanë nisur të kthehen në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Nga pika kufitare Kakavijës në Gjirokastër, në 24 orët e fundit, kanë dalë rreth 6363 shteta, si dhe mbi 2042 automjete. Dërsa kanë hyrë në vendin tonë, mbi 2431 persona dhe mbi 860 mjete. Numri më i madh i shtetasve të cilët kanë dalë nga Shqipëria është shënuar në orët e para të mëngjesit, kjo edhe si shkak i orareve të linjave të autobusve. Për të lehtësuar procedurat e kalimit në pikën më të madhe toksore, atë të Kakavijës, janë vënë në dispozicion të udhëtarve 6 sportele, 4 në dalje dhe 2 në hyrje. Ndërkohë që edhe pala greke po punon me kapacitete të plota dhe nuk raportohen në radhë të gjata. Ndërkohë që në pikën e kalimit kufitar 3 urat përmet, kanë lënë pas traun 328 shtetas dhe 158 mjete, ndërsa kanë hyrë për në Shqipëri 139 persona. Viti 2023 vlerësohet si një vit i investimeve, zhvillimit të turizmit dhe rritjes ekonomike të rajonit të Gjirokastrës. Prefekti Qarkut Odise Kote thot se u rrit edhe shërbimi dhe cilësia e jetës së banorve. Ndërkohë që për gjatë vitit 2024, Kote paralajmëron vijimësi në fushën e investimeve dhe projekte të reja. Viti që sapo mbyllën shënon një impuls të ri në jetën e banorëve të rajonit të Gjirokastrës dhe sipas prefektit të Qarkut Odise Kote, ky vit ishte një bum investimesh nga donator, institucione vendore dhe qeveria qendrore, investime këto që ndikuan direkt në përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe rritjes së shërbimeve dhe kujdesit ndaj tyre. Janë realizuar mbi 30 vepra madhore në Qarkun e Gjirokastrës, vepra të cilat e kanë transformuar tërësisht jetën ekonomike, sociale dhe shoqërore, kanë ndryshuar peisazhin, por kanë ndikuar drejt për së drejti dhe kanë rritur dhe standardin ekonomik të qytetarëve të Gjirokastrës. Janë përfituar investime të rëndësishme nga qeveria shqiptare, nga vetë bashkit, nga fondi shqiptar i zhvillimit dhe investimet huaja kryesisht nga projektet IPA të Bashkimit Evropian dhe nga Banka Botërore. Janë investime të cilat kanë ndikuar drejt për së drejti në jetën ekonomike, në jetën social dhe shoqërore, dhe të gjitha këto investime e kanë bërë më të mirë jetën e qytetarit të Qarkut të Gjirokastrës. Rritja ekonomike dhe investimet u shoqëruan edhe nga një larmishmëri aktivitetesh kulturore e artistike që e bën Gjirokastrën, kryeqytetin e kulturës shqiptare pa lënë në hares, edhe përmetin kulturën te Pelenën Libohovën e Dropullit, që u bën vende më të vizitueshme, relaksuese dhe me mikpritse për turistët e huaj e vendas. Gjatë vitit 2023, në gjithë qarkun e Gjirokastrës ne kemi pasur dhe një nivel shumë të lartë të zhvillimit të aktiviteteve kulturore artistike në funksion të zhvillimit të turizmit. Kulmi arriti me festivalin folklorik kombëtar që u zhvillua në Gjirokastër dhe nëse mund të japim një shifër, në qarkun e Gjirokastrës gjatë vitit 2023 kanë vizituar qarkun e Gjirokastrës të 7 bashkit, pasi ne tani turizmin e zhvillojmë jo vetëm në Gjirokastër që ka pjesën kryesore, por në gjitha bashkitë e qarkut, kemi rreth 620.000 vizitorë. Gjatë vitit 2023, ne kemi pasur dhe do të thoshja një ngjarje shumë të rëndësishme, shpalljen e parkut kombëtar Vjosa. Është një ngjarje rëndësishme sepse do të transformoj tërësisht jetën e banorve në gjithë gjatësin ku kalon lumi i Vjosës. Kjo do të përfshi një pun të jashtëzakonshme të Ministrisë Shqiptare të Mjedisit dhe Turizmit dhe gjej rastin të falenderoj Ministren Kumbaro, e cila ka qenë pothuaj se çdo ditë e integruar frymëzusja dhe njeriu i cili e ka vënë jetë këtë projekt kaq madhor, por bashkë me këtë projekt nga Banka Botërore, dy qarqe, qarku i Gjirokastrës dhe qarku i Kuksit, kanë fituar projektin e madh të sistemimit të ujrave të bardha dhe të zeza në gjithë gjatësinë e lumit Vjosa dhe Drino. Duke u ndalur tek sfidat e 2024-s, prefekti Kote paralajmëron vimësi të projekteve të nisura këtë vit, por dhe të tjera që pritet të rritin nivelin dhe standardin e jetesës së banorëve të Qarkut Jugor.
do të evidentoja si investime madhore gjatë vitit 2024 dhe shtere parë që po i shpallim, ndërtimin e urës së Viroj, do të kemi bypassin e madh të Gjirokastrës, që do të filloj diku afrë Kordocës dhe do të dalë matan fshatit të Mashkullorës. Do të kemi dhe investime në aeroportin e Gjirokastrës me rrugën hyrëse në aeroport dhe me akomodimin dhe me mobilimin e gjithë aeroportit. Prefekti Kote në fund vlerëson punën e administratës shtetërore e publike, që gjatë këtij viti ishte më pranë qytetarit me profesionalizëm, etik dhe kulturë shërbimi, duke premtuar përmirësim të mëtejshëm në vitin 2024, ku qytetari dhe shërbimi ndaj tij do të jetë prioriteti i administratës dhe të zgjedhurve. Është ndar nga jeta në mushën në 70 vjeçare Klement Çelo, ish kryeinxhinier i RTS Gjirokastra. Çelo punoi me përkushtim e profesionalizëm për 24 vite në sistemin e radiotelevizionit shqiptar. Puna e tij në sektorin teknik do të mbetet në fondin e art të radiotelevizionit Gjirokastra dhe sot publiku dhe radiotelevizionit Gjirokastra janë falëndërues për mundin dhe sakrificat që ai bëri për të sjellë tek dëgjuesi dhe shikuesi cilësinë më të mirë të zërit dhe figurës. Klement Çelo u bë pjesë e sistemit të radio-televizionit shqiptar në vitin 1994 si përgjegjës në nën stacionin e Bulos, ndërsa në vitin 2000 ai do të niste punë si kryeinxhinier i radio-televizionit Gjirokastra, kohë ku Radio Gjirokastra do të niste transmetimet vizive. Sot në këtë ditë dhimbje dhe loti të ndarjes së tij nga jeta, kolegët Klement Çelo se kujtojnë si njeriun, shokun dhe kolegun dinjitos që diti të marrë të jap vetëm fjalën dhe punën e mirë që nga fëmiria, shkollimi, puna në radio e deri sa u nda nga jeta. Klementin e kam njohur si një njeri jashtëzakonisht të mirë. Ka qenë një njeri me një kulturë të lartë, profesionale dhe teknike. Klementi ka bërë shumë për qytetin e Gjirokastrës, kur ka qenë në riparim shërbime, dhe më dhe ka shërbier të gjithë qytetarve, shtëpi më shtëpi, dhe më pas në ora nga vitet 93, Klementi ka ardhur në Radio Gjirokastra, ka punuar si inxhinier përgjegjës në radiostacionin e Bulos. Aty jemi njohur edhe më mirë me Klementin, ka qenë një inxhinier shumë i zoti dhe një njeri jashtëzakonisht i mirë. Me të gjithë kolektivin, me të gjithë punojësit, sidhesh në një mënyrë që të tërë habiteshim me të sjedhurin e atia. Ka qenë njëri human, ka kontribuar në hapjen e televizionit Gjirokastra dhe deri sa ka dalë në pension, ka punuar me një ndeshmëri shumë të lartë, shumë korekt. Me të gjithë për kolektivin, ka qenë një njëri jashtëzakonisht i mirë dhe të tërë, në më thënë, kemi fjalët më të mira për Klement Çelën. Ka qenë një njeri i jashtëzakonshëm. Pata fatin të një kryeinxhinierin, ose si që të rrisnim të gjithë Çelën, në vitin 1999, kur u çelë dhe televizioni Gjirokastra, ku unë isha gazetare, ndërsa në vitin 2015, si drejtuese televizioni Gjirokastra. Si që të rrisnim të gjithë, ashtu si që thasht, Çela ishte profesionisti më modest, pavarësisht hierarkisë që ai posedonte si kryeinxhinier, ai ishte i gatshëm të ndihmonte të gjithë kolegët duke bërë edhe turnet e tyre, pra edhe turnin e ndonjë tekniku kur duhej. Klementin do ta mbaj mend si burin më të pajtë, si një qytetar model, si një, do të thosha, si një profesionist që hodhi themelet e krijimit të televizionit, por edhe të Radio Gjirokastrës, sepse më parë ai ka punuar edhe në stacionin e Bulos, që dhe ky televizion dhe ky institucion është kaq i rëndësishëm sepse fal kontributit të inxhinier Klementit, fal kontributit edhe të ndjerit tjetër inxhinier Astrit Alites. Sot ndihemi krenar dhe me fat që punua me njerëz profesionist të këti niveli, sepse ata na reflektuan se çfarë do të thot të jesh qytetar, çfarë do të thot të dish të komunikosh me kolegët e tu, pavarësisht pozicionit që ti mban. Klement Çela
u prefsh në paqe, ashtu si që dite të jetoj e këtë jetë. Clement Cello la pas një punë të madhe teknike në Radio Televizionin Gjirokastra, edhe pse këta njerëz që lësohen si heronjë të heshtur, ai do të mbetet një nga ata punonjës duarar të RTS-s që nuk diti të justifikohej, por në çdo rast ishte zgjidhja e problemit të aparaturave të transmetimit. Jo vetëm një kryeinxhinier profesionist, por edhe një njeri i vëmendshëm dhe kurajoz për të ruajtur çdo vlerë arkivore që krijoi Gjirokastra e jugu i vendit, e që sot janë pasuri e art me mjaft vlera e RTS-s. Humja e Clement Çelës na trishtoi të gjithëve. Puna e tij në RTS Gjirokastër, në Radio Gjirokastër fillimisht dhe në RTS Gjirokastër në vazhdimsi është për të shënuar si vlerë e një njeriu që e ndërton monumentin i vet ditë pas dite me punën që bën, që ndoshta nuk publikohet aq shumë, por me vlerat që krijon, qoftë vlerat humane, qoftë vlerat profesionale, mbetet në zemrën e gjithë njerëzve që punojnë atje. Edhe unë isha një bashkëpunëtor i tij gjatë kohës që punova si drejtor në RTS Gjirokastra, po edhe në vazhdimësi si drejtor i qendrave vendore. Shpreh ngushëllimet e mia për familjen e Clement Çelës, që është një nga familjet më të njohura në qytetin e Gjirokastrës, ashtu edhe për gjithë stafin e RTS Gjirokastrës që e deshi dhe e pati në xhirin e vet. Ndarja nga jeta e inxhinierit radiotelevizionit, ish punonjësi të këtij institucioni për rreth 30 vjet, Clement Çelo u prit me shumë hidhërim nga gjithë stafi i radiotelevizionit Gjirokastra. Edhe kjo për arsye se me këtë njeri ne kemi bashkëpunuar për rreth 30 vjet, institucioni, njerëzit që kanë punuar këtu e kanë njohur nga afër dhe ruajnë respektin më të madh për përkushtimin e tij ndaj detyrës. Clement Çelo ishte një njeri që i rrinte punës mbi kokë, siç themi ne këtu në Gjirokastër. Ka punuar me shumë përkushtim në disa pozicione shumë të rëndësishme të këtij institucioni, sikur se është radio stacioni i Bulos, që ka shërbyer për shumë vite për transmetimin e valve të Radio Gjirokastrës. Ai ka punuar edhe në studiot e radios. Njëkohësisht ka dalë në pension kur ishte përgjegjës i studiove të transmetimit televiziv. Pra ai ka përjetuar të gjitha momentet e rëndësishme të këtij institucioni, duke dhënë kontributin e tij në mënyrë të përditshme, me shumë pasion, me shumë dashuri për punën. Nuk na ngelet gjë tjetër veç se t'i shprehim ngushëllimet në emër të gjithë stafit të radiotelevizionit, të këtyre që punojnë sot dhe të atyre që kanë bashkëpunuar me Clementin, t'i shprehim familjes ngushëllimet tona. Clement Çelo lindi më 27 maj të vitit 1953 në Gjirokastër. Në vitin 1977 do të niste punën në ndërmarrjen komunale si inxhinier në repartin e riparim shërbimeve deri në vitin 91, ndërsa që prej vitit 94 e deri në 2018 ai do të ishte numri 1 i teknikës së RTS Gjirokastra. Sot në këtë ditë që është veshur me petkun e dhimbjes, shokët, kolegët, ish nxënësit dhe kushdo që e njohu kryeinxhinierin ton fjalë ke gojëmbël, shpreh mirënjohje dhe respekt për vlerat familjare, njerëzore e profesionale që ai përcolli çdo ditë të jetës së tij 70 vjeçare. Qofshi parajsës Clement Çelo, emri dhe puna jote do të na shoqëroj pafundësisht. Policia rrugore e Gjirokastrës e pranishme në të gjitha akset rrugore të qarkut me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore gjatë muajit dhjetor 2023 ka proceduar në gjendje të lirë 8 drejtues mjetesh për shkelje të rregullave të tjera të qarkullimit, si dhe ka pezulluar 5 leje drejtimi. Nga kontrollet e shërbimeve të policisë rrugore me pajisje të logjistikës bashkohore, po gjatë muaj dhjetor janë ndëshkuar administrativisht në total 1.645 drejtues mjetesh për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Policia rrugore Gjirokastrës apelon për të gjithë përdoruesit e rrugës
që të zbatojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor, si dhe të kallëzojnë në numrin papages 112 çdo rast të shkeljes së tyre. Shkëlqim Beqo është një ndër sarandiotët që 12 muaj të vitit i kalon në det, duke u marrë me sporte të ndryshme si surf, kajak apo dhe duke pedaluar me biçikletë. Ai ushtrohet çdo ditë edhe në palestrën e tij që ka krijuar në shtëpi, duke mos lënë asnjë orë të ditës t'i shkojë dëm. Shkëlqim Beqo në gjetëm të rëra e plajit Rinia në Sarand, bashkë me surfin e ti me të cilin rëshket mbi ujë dhe vozit si një shpend deti në hapsiren e gjirit të Sarandës. Qimin, si që thërasin njerëzit, e gjenë në detë duke lundruar ose me itinerarin e ti rutinor me veshjen sportive mbi biciklet ose duke ushtruar në një prej dhomave të shtëpis të cilin e ka kthyer në palestër familjare. Shkënaqësi të jetosh në Sarand, kemi një klim të mrekullueshme, kemi plajin, kemi detin, edhe duke pa që është një mrekulli, pse mos ta shfrytëzojmë. Mund të lash në det çdo ditë, mund të bësh sport, edhe arrit cilësinë e jetës. Forma e tij fizike e bën të pabesueshme shifrën e moshës që ai mund të thotë, pasi ka një 7 mesatar, por një trup muskuloz si të një të riu. Dallimi i tij prej të rinjve thotë se është të mos humbësh ditën në kafe e me telefon, pra të mos e vrasësh kohën me kotësira. Unë shpresoj dhe uroj që të shtojnë sa më shumë ata që ushtrojnë me sporte, sepse përveç të mirave s'ka asnjë të keqe. Larg veseve, larg qëndrimit ullur që është shumë morë në për kafe. Njeri u bëhet më pozitiv kur është aktiv me sporte. Shpresoj që të shtojnë ata ushtrusit e sporteve. Unë shoh vetëm të mira nga sporti. Shpesh Shkëlqim Beqo shfaqet me trup atleti kur rëshket në pistën e pedonales e ndjen veten si erë me biçikletës së tij sportive. Ndodh shpesh që kalimtarët të kthejnë kokën e ta shohin kur pedalon duke mbajtur mbi shpatull edhe mikun e tij, papagallin Piko. Kam në një shpend një papagall shumë të lezetshëm me të cilin jam miqësuar, e marr me vete me biçikletë kur shëtis me motor, në një herë marr në det. Lozi marr gëtojmë. Jeta është një ultim përpijim të bëjmë sa më të bukur. Palestrat janë dy loje. Deti që është një palestër e mrekullueshme ujore për të vijuar tek palestra që ka krijuar në shtëpi. Atje çimi ushtrohet pa toleruar asnjë ditë t'i kaloj bosh, duke kaluar në lloje të ndryshme aksesorësh, me dëshirë e vullnet të hekurt, me durim dhe guxim të kultivuar. Ndërkaq që në një aneks të shtëpisë se gjendet dhoma frigoriferike me ujë të akullzuar ku ai dhe partnerja e tij zhyten për disa minuta dhe bëjnë nxemjen. Raportin me detin jam i përditshëm në det, ujë i detit më duket i ngrohtë për arsye se unë kam krijuar një termos në shtëpi, e çoj temperaturën 1-2 gradë, edhe zhytem çdo ditë aty dhe kështu që kur shkoj në det më duket e gjë normale. Është një gjë që unë më parë shikoja që e bënin të tjerë dhe më duket diçka shumë e vështirë, po ta fillosh dhe gradualisht ta bësh pak nga pak çdo ditë, mendoj se kushdo mund të. Nuk flas për njerëz që kanë probleme serioze me shëndetin, por njerëz normal kushdo mund ta bëjë nëse ka dëshirë. Shkëlqim Beqo e ka treguar veten jo vetëm në detën e sporte të ujit e tokës, por edhe në hapësirën e terrenit turistik të Sarandës, ku ai vit pas viti ka gjetur një rol për të luajtur si pjesë të nismës për pastrimin e detit nga gomat, organizator i shkollave të vozitjes me surf e si administrator hoteli. Mund bashkohet kushdo dhe unë me shumë kënaqësi mund t'jap kontributin tim aq sa kam mundësi pa u kursyer kujdo t'i mësoj çfarë unë di, ta mbështes me shumë kënaqësi. Nuk bëhet fjalë për përfitime, është kënaqësi, siç dalim shpesh i pastrojmë detin me kemi filluar që nga Himara, Palermo, Ksamili, Saranda, pastrojmë nga mbetjet e kështu, pse mos ndihmojmë njerëzit të bëjnë sport. Është më mirë ta ndihmosh të bëjnë sport sesa ta ndihmosh të shkojnë në spital, se të shmang shumë probleme me shëndetin nëse i aktiv me sportin. Nëse do të kishte një konkurs dedikuar personazheve të vitit, pa diskutim që Shkëlqim Beqo do të ishte njëri prej tyre e në krye të listës. I rrallë, i veçantë, krijues në llojin e vet dhe sfidues i vetes, e shijues i të mirave e i çdo mundësie që Saranda ofron për të jetuar jetën.
Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur nga gazetarët tanë për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi bashkë, miru takofshim.